ka qenë dhe vazhdojnë të jeti gatshëm të bëhet urë për dy partit më të mdha në vend. Kjo është shka duan dërkomtarët në nënvizoj kërë e Republikani Fatmir Mediu. Mendoj se vetë mja mënyrë për të mundësuar më bështetjen dërkomtarëve, por edhe qytetarëve shqiptarë, është inicimi nga opozita, një dialogu opozit-pozit duke përfshirë kërkesa tona dhe sidomos kushtet e vendosura nga Bundestagu Gjermanë. Ndër propozimet më të rëndësishme që bëri publike në asamblejnë e partijës republikane, Fatmir Mediu në nënvizoj arriti në një marveshje për ndryshim të kushtetutës. Marveshje për ndryshim të kushtetutës dhe vendosje të indispozite transitore dhe në antarësimin për bashkimin në bashkimin Europian për kryimin e një qeverije transitore një qind para zjedheve, si pas modeli që ka Macedonia në marveshje me bashkimin Europian. Duke e parë të jo si ndëshkim politik të një kryiminisja për një force politike, por si një marveshje e cila si pozitivitet për të garantuar zjetë lira dhe të ndershme dhe për të tyre qytetarët këti e votimit për të ushtruar liri drejt dhe drejta e tyre në nërëve qanë liri në votë. Reforma zgjedhore duhet të përfundoj sa më parë duke dreftuar kodin në bashkëpunim pozit-opozit dhe me mështetit të partnerve ndërkomtar ishte përpozimi tjetër. Partisë demokratike i driton të njëtë në kërkes, që të bashkohet me ideni sistemit zgjedhore proporcional komtar me listat të hapura në thelë këti propozimi që ndronë sistemi proporcional komtar me listat hapura si pasë cilës votuësi për zjetë partin që dëshiron dhe bërna kësaj partijet ketë mundësin që të zjetë 10% kandidatëve të listës së partijës për kace. Në fund, deputete për zjetën ata kandidatë që kanë marë më shumë vota në rang komtar. Po ashtu në e votave i shkojnë listës partijës për kace, vota cilat nuk plëcojnë numërën e nevojshëm për deputetë i shkojnë partijës me presin dhe më të madhe. Republikanët kanë përgatitur disa propozime konkrete në asamblen komtare të partijës. Ata kërkojnë ndërtimin e një komiteti komtar për integrimin evropian, i cili të bashkë kryesojt nga dy ish ministra të jashtëm, konkretisht Besnik Mustafaj dhe Arta Dade. Mandatimi me ligji këti komiteti për të kontroluar dhe zbatuar detyrimet e gjdoj institucioni që rjedhin nga detyrimet evropiane dhe në veçanti zbatimin e nëndë kushtëve të vendosura nga Bundestagu Gjerman me një plan konkret veprimi